Jamanit Marku, bashkë me tem shoqe dhe familjen teme, menaxhoj Agroturizëm Marku, këtu nga Njoll Shkodër. Dhe firma jonë agroturistike përbahet nga një pemtore dhe ullishta, që e më shoqe është agronom dhe menaxhon prej 15 vjetësh. Por këtë vit, në bashkëpunim me projektin e Agroturizëm Albania, morë me guximin për me hapë një agroturizëm për akomodim për turistat e huaj. Por mendimin e projektit e realizume dhe po shohim që ka sukses, sepse turistat e huaj edhe më përpara kaloshin te rruga jonë për turizëm, por nuk kishin vend ku të akomodoheshin dhe pika jonë turistike po bëhet e përshtatshme për të turista për akomodim. Mendimin edhe të fermerëve të zonës, sepse jo tona prodhimet që na bajmë në pemtoren tonë mjaftojnë për nevojat e agroturizmit, e bajmë të mujtën edhe fundjavësh dreka dhe darka me prodhime organike të lokale të zonës. Me shpresën që ky biznes të ketë edhe pasus tjerë si ne, në njërë që të kena sa më shumë lëshmëri shërbimi dhe me shpresën që fëmit tanë të mund të punojnë tokën tonë, shpinë tonë, vendin tonë. Përshëndetje, unë jam Jonida Shkjau dhe bashkë me familjen time drejtojmë Agroturizëm Devin. Duke pasur parasysh potencialin e zonës dhe lidhjen e fort me komunitetin e zonës, ne kishim kohë që kërkonim mbështetje për zhvillimin e agroturizmit dhe kjo gjë u realizua vetëm fal projektit të AT Albania. Projekti AT Albania jo vetëm që ndimoj në përshtatjen e infrastrukturës, por ndimoj dhe në rritjen e kapaciteteve dhe aftësive menaxhuese duke qenë që ne ishim të rinë në këtë biznes. Duke parë rezultatet drejtanishëm, që janë mjaft të kënaqshme, unë besoj që kjo do merret si model edhe nga banorët e tjerë për të kontribuar në punësimin e të rive. Unë jam e bindur që puna që kemi nisur do të jetë një mundësi më shumë që ky vend të tregojë vlerat, traditën dhe mikpritjen që kaq shumë na karakterizojnë.